Instituti Kosovës për mbrojtjen e monumenteve në bashkëpunim me organizatën për qasjen e lirë në kulturë, FLOSK, kanë mbajtur konferencën vjetore në të cilën prezantuan punën dhe projektet për trashëgimin kulturor. Me këtë rast, ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemal Mingjozi, tha se trashëgimia kulturore nuk mund t'i përket një shteti, por ajo i takon kombit. Ka ardhur koha dhe po merren hapa shumë të rëndësishëm për një bashkëpunim të ngjeshur intensiv, i ideuar dhe i menduar mirë lidhur me trashëgiminë kulturore në mes Kosovës dhe Shqipërisë. Kështu u shpreh ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemal Mingjozi, në konferencën vjetore të Institutit të Kosovës për mbrojtjen e monumenteve në bashkëpunim me organizatën për qasjen e lirë në kulturë, FLOSK. Kur themi jemi një, në radhë parë do të kemi parasysh rrënjët që na bëjnë të jemi një: kultura, tradita, historia, zakonet. Trashëgimia kulturore nuk mund të përkas thjesht një shteti. Trashëgimia kulturore i përket kombit. Ajo na bën ne të jemi krenarë. Drejtoresha e Departamentit të Trashëgimisë Kulturore në Ministrinë e Kulturës, Vjollca Aliu, tha se të gjitha sfidat që ata kanë pasur gjatë këtij viti, në fillim të vitit 2016, ato do t'i shndërrojnë në përparësi dhe avantazhe. Kanë qenë sfida në kuptimin edhe të konsolidimit institucional, po edhe infrastrukturor, ndoshta me disa vonesa, po besoj që dhe po uroj që viti i ardhshëm na gjej pak më shumë të përgatitur për sa i përket veprimeve të cilat do të ndërmiren. Alban Bakia, drejtori i Institutit të Kosovës për mbrojtjen e monumenteve, tha se sipas statistikave, zhvillimi ekonomik përmes trashëgimisë kulturore ka të bëjë përmes dy aspekteve: atë të rritjes së numrit të punësuarve dhe me kthimin e investimeve. Rehabilitimi i monumenteve, kthimi është 13% më i lartë për investime në krahasim me ndërtime të reja, si armiku kryesor i trashëgimisë kulturore, si dhe ka 16.5% më shumë të punësuar. Bakiu shtoi më tej se investimet në restaurim dhe konservim këtë vit sipas raporteve të Bashkimit Evropian janë më të mëdha se ato në rrugë, 10% më i lartë se ai në autostrada dhe 26.6% më i madh në vende pune. Kolegu Florim Maliçaj na tregon se cilat janë lajmet kryesore nga sporti. Florimi tani është i pozicionuar në studion e Arenës. Faleminderit Valdrin, përshëndetje për ju dhe gjithë shikuesit e emisionit Kontakt. Sportistët në Kosovë në momentin që lëndohen, tashmë e kanë një adrese ku mund të shërohen. Tribuna Channel e ka realizuar një intervistë me doktorin e sportistëve kosovar. Se për kë bëhet fjalë, ju ftoj ta ndiqni intervistën në vazhdim. Shumë sportistë në Kosovë kanë menduar se karriera atyre sportive ka marrë fund pas lëndimeve të rënda që kanë pësuar. Por atë që nuk e kanë besuar u a ka kthyer në realitet ortopedi Çerim Kida, i cili e ka marrë edhe epitetin si doktori i sportistëve kosovar. Lart Emini, Qendrim Dautaj, Behar Maliçi, Dardan Berisha, Blerim Mazreku, Përparim Osmani, Emin Baliçi, Liridon Latifi, Betim Haxhimusa dhe së fundmi 17 vjeçari i Dugagjinit Arp Manaj janë disa nga emrat e shumtë që janë operuar e trajtuar në Kosovë nga ortopedi Kida pas lëndimeve që kanë marrë në ndeshje të ndryshme. Në një intervistë për Tribuna Channel, Kida ka treguar për rastet e shumta që ka me sportistët e lënduar dhe mënyrën se si i trajton. Lëndime ka, jashtëzakonisht shumë ka, lëndime të shpeshta, duke pas parasysh edhe kushtet rrethona në cilët stërviten, mandej kushtet sociale, kushtet ekonomike, mandej edhe gjendjen e përgjithshme të rinë tuna në Kosovë, mund të themi që shkalla lëndimit është mjaft të shpeshtë. Ka mjaft sportista, futbolista dhe basketbolista, handbolista, sidomos handbolista, ka femna shumë. Mandej ka, është një numër i madhë dhe futbolista femna, cilat i kom operu në klinik këtu, po është numër shumë i madhë. 20 vjeçari ka folur edhe për llojet më të shpeshta të lëndimeve që ju ndodhin sportistëve kosovar, ku ka përmendur disa arsye. Lëndimet ndahen, varsisht prej llojit sportit, ndahen edhe lëndimet. Lëndimet më të shpeshta të futbolistë, në qoftë se flasim, janë lëndimet e gjurit edhe të njës të poshtme, njës tallokërore, nëse një njëllit të këmbës. Ndërsa tek basketbolistët, lëndimet më të shpeshta janë lëndimet e shuklakës dhe lëndimet e supit. Të handbolistët, gjithashtu janë lëndimet e supit edhe lëndimet e bryllit. Ndërsa tek skijimet, lëndimet më të shpeshta janë lëndimet e gjurit.
ndërsa tek lëndimet e gjurit, që më stepërni janë të atakum skiatorët dhe futbolistat, kemi lëndimet e ligamenteve dhe lëndimet e menisëve që dominojnë për ka numri i shpeshësis të rastëm. Po, janë mjaftë shpeshta, janë jarëzakonisht shpeshta dhe numri i sportistat cilët kërkojnë ndihmë klinikën tonë, mund të them që janë të përditshëm edhe ato, jo vetëm përditshëm, po numri tyre është shumë i madh brenda ditës. Çerim Kida, që ka doktoruar në Universitetin e Ulmit në Gjermani, ka përmendur dy rastet më komplekse që ka pasur, e njëri prej tyre ishte i futbollistit Ajvalis Lart Eminit. Ka sportista, për shembull, disa sportista kanë qenë që kanë pas ligamente, jo vetëm një ligament lëndu, po kanë pas krejt gjunin e lëndu, është Lart Emini, një prej tyre, ka pas ligamentin e përpara, më sa di, ka qenë ligamenti posterolaterale dhe ligamenti medial, që hynë në kuadrët lëndimeve komplekse, plus rupturët meniskut, mandej ka qenë një djalë tjetër që ka pas gjitha ligamentet e këputne, për fatin e mirë, tek të dytë, shërimi ka shku bashkashtu si që kem planifiku, ose më së thëmë më mirë se sa që ne e kem planifiku. Mjeku sportivi ka ndodhur që t'ju thos sportistëve që nuk mund të luajnë më, ani pse nuk ka qenë lehtë. Numri është mjaft i madh, edhe ka ndodhur prej tyre që i kom sugjeru që të ndrojnë aktivitetin, ose të ndrojnë tipin e sportit cili të morë deri atëherë. Shumë sportistëve që kanë pasur lëndime të rënda, u ka kthyer buzëqeshjen duke i rikuperuar për të kthyer përsëri në sportin e tyre të dëshiruar. Kida ka thënë në fund për Tribuna Channel se është kënaqësi të punohet me sportist. Pasi si pas ti, sportistët janë intelektual të vërtet dhe i kanë lënë brejsa të mdha. Çerim Kida është nga Gjakova, por jeton në Prishtinë. Ai është 40 vjeçar. Kida ka kryer specializimet dhe subspecializimet jo vetëm në Kosovë, por edhe në vendet të ndryshme si Gjermani, Francë dhe Amerikë. Trajneri i kombëtarës shqiptare U21, Redi Jupi, ka reaguar pas deklaratave të Vedat Moriqit dhënë për Tribuna Channel rreth tesës që ka marrë ai nga kombëtarja Turqisë. Trajneri i kombëtarës U21 të Shqipërisë, Redi Jupi, ka reaguar pas deklaratave të sulmuesit kosovar Vedat Moriqi, i cili tha për Tribuna Channel se nuk është thuar nga Kosova dhe Shqipëria, rrjedhimisht do të shqyrtoj ofertën që i ka ardhur nga kombëtarja Turqisë. Jupi në një prononcim për mediat në Shqipëri ka theksuar që lojtari nuk e ka kontaktuar as FSHF-n e as atë personalisht mbi vendimin për t'u bashkuar Turqisë, duke mos preferuar ta besojë një gjë të tillë. Moriqi është një futbollist që deri pak kohë më parë ka qenë pjesë e U21. Nuk mund të them tani nëse do ta kem lojtarin në plan për ndeshjet që do të luajë në muajin mars të vitit 2016. Mund të jetë, por edhe mund të mos jetë. Në këtë moment nuk ka asgjë të përfunduar, por sigurisht lojtari mund të zgjidhë kush është më e mira për atë. Situatën e vlerëson ai vetë, por nuk ka kontaktuar me mua personalisht apo FSHF-n në lidhje me këtë vendim që mund të ketë marrë. Jam i prirë për të mos e besuar. Tribuna Channel e ka kontaktuar Moriqin, i cili është befasuar nga fjalet e Jupit, duke theksuar që asnjë lojtar nuk e thërre trajnerin e tij për t'i thënë se është gati të luaj. Asnjë futbollist nuk besoi se e thërre trajnerin dhe i thotë se unë jam në dispozicionin të luaj për Juve, apo të i thotë se zgjodha Zvicrën apo Turqinë për shembull. Pa marrë parasysh se nuk më ka ftuar apo diçka tjetër, unë jam shumë krenar që kam pasur rastin tani o profesor Redi Jupin. Mos të mendojnë njerëzit keq për atë sepse normalisht ka shumë futbollistë të talentuar dhe ai mund t'i ftojë vetëm 18 deri në 22 lojtar. Është një punë shumë e vështirë që nga jashtë duket të lehtë. 21 vjeçari ka shënuar 9 gola për Giresunspor-in në rangun e dytë e lehtë të Turqisë, derisa më parë ka luajtur në Kosovë për Lirinë dhe në Shqipëri për Teutën. Kryelajmi në arenën ndërkombëtare është gjendja e pilotit të Formula 1 Michael Schumacher. Ka polemika në Gjermani në lidhje me gjendjen shëndetësore të Michael Schumacher, 7-her kampioni i botës në Formula 1, i cili ishte viktime një aksidenti të rënd në një pistë skish 2 vite më parë, është duke marrë veten pak nga jo goditje rënd që mori në kokë. Pasi që ndroj në koma për 5 muaj e gjysme, ish kampioni Gjerman po vjen fazën e rjapsimit në shtëpinë e ti. Me gjithat, për të tensionuar gjendjen në lidhje me shëndetin e ish pilotit, ka mjaftuar një shkrim i revistës Gjermane Bunte. Media në fjalë ka bërë të ditur se Schumacher, falë ndihmës së fizioterapeutit,
ka bërë hapa të mëdha për para dhe tashmë mund të ecë madje televizën njërin krah. Por shkrimi i revistës Gjermane nuk i ka pëlqyer as pak familjes së shumit, që ka reaguar nëpërmjet agjentes së ish-pilotit Sabine Kem. Kjo e fundit në një komunikat për media i ka cilësuar si të papërgjithshëm gazetarët e revistës Bunte. Për fat të keq, jemi të detyruar të ndërhyjmë për të bërë të qartë se shkrimet që kanë dalë së fundmi në një medie në lidhje me gjendjen shëndetësore të Shumahirit nuk janë të vërteta. Këto spekulime janë tërësisht të papërgjithshme, sepse duke ditur se sa i rëndë ishte incidenti që besoi Mihail, mbrojtja e privatësisë së tij është jashtëzakonisht e rëndësishme. Përveç kësaj, këto deklarata ushqejnë shpresa të kota. Se çfarë moti do të kemi nesër, shohim bashkë grafiken e meteorologëve për Kosovë dhe Shqipëri. Shikues të nderuar, faleminderit që na ndoqët. Këtu e përmbyllim kontaktin për sonte. Emisioni radhës është nesër në të njëjtën kohë. Mirupafshim.